Creu i no en tot m'adiet. Tomi ardhin është pipi ke verë, por që në fjalet e para të tezës, ndjehu se kish më të keqe për të falur nuk mund të gjente. Tom, më thot një mënje që të të vdes në dru. Po pse më i teto, qëfar kam bërë? Sytë që të dalin ke bërë. E vete unë budalaq ka plak sot në mëngjes të Serini Harper. Gjithë qef që të mbush mënjens me ato pavarat e tua për ëndrën. Kur ajo, na e dinte gjithë historin që ja kishtë rëfyër Gjoja, se si zotrote kishe ardhur këtu atë natë e kishe dëgjuar gjithë mua betet tona. Shto thot kungullu i mordial? Ku të vesh me këto mënd? Si më bërë këtë? Si mle mua të shkreten pa më thënë asë një gjysëm fjale? T'ja mbaj drejtet e Harperat e të bëhem gazi botës. Këtë, Tomi nuk e kishte menduar. Shakaja që kishte sajuar në mëngjes, ishte dukur te për e fort dhe hol, kurse tani, po i ngjante si një paçavure shëmtuar. Vari kryet dhe nuk dinte nga të ja filonte, më në fund tha. Teto, më fal, nuk u mendova gjatë. Po si, ti asnjëherë nuk mendohesh gjatë. Asnjëherë nuk shem më larkë se hunda jote. Që të vish këtu nga në anës, nga ishulli Jackson, në mes të natës, për të tallur me taksiratin tonë, e që të me bësh mua lollën e mahalës me ëndrën tënde, këto i mendon bukur, kurse që të kesh pak mëshirë për ne, e të nazbutësh vojtjen, kjo nuk të shkon dërmend. Teto, tani e kuptoj se sa i ligë janë treguar, por nuk desha, më beso, për fjalë të nderit nuk desha. Edhe këtu atë natë nuk e erdha që t'ju vënë loj. E pse erdha atëherë? Që t'ju thoshe mos bëshit marak, se ne nuk ishim mbytur. Ah, Tom, Tom, kush do t'ishte si unë po t'kishe pasur t'i vërtet dëshirë kaq të mirë në zemër? Por sa e di ti që s'është vërtet, aq e di edhe unë. Po jo më i teto, për kokën time që nuk gënjej, më rënd një rofe po gënjeva. Tom, lëri tani gënjeshtrat, 100 herë ta rëndojnë ato gabimin. Po nuk është gënjeshtër, më i teto, më beso. Nuk desha që ti të mërzitesha e shumë prana erdha. Asi kur ti ishte vërtet, që nuk do t'jepja. As sa më kate do t'lante kjo, Tom. Do gëzohesha bile që ikët nga shtëpia dhe usollet aq keq. Por kjo s'ka vend ku t'ri. Kur pas ka qenë kështu, përse nuk më tregove atëherë? Si ta them unë, kur fillua të flisni t'ju për funeralin, mua më shkrepin kokë që t'vinim në qytet e t'fshieshim në kish. Dhe se si mu duk që më në fund fare ta prisha të gjithë. Prandaj e futa prap lëvorën në xhep dhe nuk bëra zë. Ç'lëvore? Lëvorën ku jo shkruaja se kishim dalë pirat. Sa do desha tani që ti t'ishe zgjuar kur t'puthe unë në buzë, më beso. Hija e vrenjtur në fytyrë të Tetos papritur sikur u tret dhe syt i ndriten me dëmshuri. Vërtet më puthe, Tom? Vërtet, pse t'gënjej? Je i sigur, Tom? Po tjetër që jam i sigur, Teto. Po përse më puthe, Tom? Sepse të doja shumë dhe merdi shumë keq kur ankoja ashtu. Këto fjalë tingluan si të vërteta. Zonja Plak, pa mundur të fshinte se si i dridhej zëri, tha. Më puth prap, Tom. Dhe tani mbathja në shkollë e më lartë të qetë. Sa po iku ai, ajo vajti te një musander dhe nxorri prandaj një xhaketë fërtele që s'kishte ku ta kapje. Xhaketa me cilën Tomi kishte dalë pirat. Dali një hop dhe foli me vete. Jo, jo, nuk e bëj. I gjori djalë më gënjoj prap. Por atën pas për atë gënjeshtër, që bekuar, që balsam gënjeshtër. Veti madhe ka për të falur shpesoj. E di bile që do të falë, sepse veç një zemër kulluar mund t'i thot ato fjalë. Jo, nuk duhet më dalë gënjeshtër, nuk do shoh se çka brënda. Ajo e la xhaketin ku ishte dhe ndonjë menduar për në një minut. Dy herë zjati dorën për sëri që ta merte robën, dy herë e tërhoqi, më në fund e provoj edhe një herë, pastaj tha me vetë vete. Është gënjeshtër e mirë, është gënjeshtër e shtrejt, nuk do të mërzit. Futi dorën në xhep xhaketës. Një qast më vonë, ajo lexonte përmes lodhve shkrimin e Tomit në copën e levorës dhe thoshte. Do ta falja çunin edhe 1000 mëkate sikur të më kishte bërë. Ashtu si që puthi të topoli Tomin, sikur ja hoqi dëshpërimin me dorë, edhe ajo qel e erdhi përsëri në qef. Unë ispër në shkollë dhe deshfati e në krye të shtegut të Lëndinës, ndeshi Becky Thatcherin. Tomi nuk mendoi gjatë, si ta kishte humorin, ashtu edhe vepronte. Pa ngërruar një sekund, rendi drejt saj dhe i tha: "Me fal Becky, të lutem, sot u tregova shumë i poshtër. Nuk do të bëj kurrë më gjëra të tilla, sa të jem gjallë. Hajt pajtohemi, si thua." Vajza mbajti hapin dhe vështroi me përçmim. "Të lutem shumë,
Të lutem shumë, shiko punë të tua, zoti Tom Sawyer. Unë nuk të flasë më kur me goj. Hodhi kryet pas dhe e citutje. Aqë humbi pusullën Tomi, sa kur deshët thoshte, se shikon më pri zhgjiza zonja Lastic, ishte te përvonë. Nuk foli pra, por i kishin hipur ka ca bujnë të keqë. Hoqi rrugën për në shkollë dhe gjithë kohës me ndonë dhe me vete. Ah, që s'është djalë, pasi do vlonë dhe druri, dhe përfitoron të se ç'kishte për t'i punuar. Kaloi në shkollë për ansaj dhe i futi një thumë të cilit ajo ju përgjigj flak për flak, shkur fjala, hendeku me styre, ishte thelluar keqë. Në zomrimin e saj, Beki me zi qëpristit fillon të mësimi, e të shihte se si do të kopanisej Tomi për shkak të librit fliqur. Maskunjët ti, edhe ndonjë shkëndijës dëshire për që dhe kalzon të Alfred Templin u shua përfundimisht. E shkreta vajzë, asje e merte me mend se sa shpet po i afrohej asaj vetë fortuna. Zoti Dobbins, mësuesi, po ka përcente të 20-tat pa mundur të knaqte një ambicit të ti. E kishte pasur dëshirë në dëshirave që të bëje doktor, por se vobëkëcija e dënoj të mbeti një copë mësues karhine. Ditë për ditë nxirrte që poshtë katedrës një libër misterios dhe kur asnjë nga klasat nuk duhej të lexonte me zë, humbiste në faqet e tij. Librin e mbante të mbyllur me dry e me çelës. S'kishte kalamon në shkollë që të mos digjej nga dëshira për të hedhur një sy, por rasti nuk vinte kurrë. Lidhur me natyrën e librit se kush kishte teoritë e veta. Asnjëra nuk ngjante me tjetrën dhe faktet dëshmipruese nuk shtiheshin kurrë në dorë. Beki prapo kalonte për bri katedrës që ndodhej pranë derës, kur Befas vuri re se Chelsea ndodhej në dry, rast që nuk vinte më. Vështroi një herë rreth rrotull dhe si nuk vuri re asnjëri, nxorri librin nga sirtari pa humbur kohë. Faqja e parë me titullin e librit Anatomia dhe me emrin e autorit Profesor Filan Festeku ishte për të si arabisht, dhe i nisi të shfletonte. I troqi me njerë vëmendin një gravurë e bukur në faqen tjetër që paraqiste një njeri lakurish. Befas mbi libër ra një hije, në çastin që Tom Sawyer i qëndroi te dera dhe i hodhi një sy ilustrimit. Beku u vërsul mbi libër që ta mbyllte më një herë, por nga nxitimi nga tersi ju gris gjë në mes fleta ilustruar. Ajo e futi librin në sirtar, ktheu kyçin dhe gjithë turp e dëshpërim ja plasi të qarit. Tom Sawyer nuk ka njeri më të poshtër se ti, që vjen fshehur azi këtu dhe e fut hundët në gjërat që shikojnë të tjerët. E nga ta dije unë se ç'po bëje ti? Të kesh turp nga vetja, Tom Sawyer. Unë e di që ti do të më spionosh. Ç'të bëj tani? Ku të futem unë e zeza, do më rrahin mua që s'më kanë rrahur asnjëherë në shkollë. Përplasi në tokë këmbën e vogël dhe bërtiti. Mirë, tregoi i poshtër, po patë qef. Punë e di që ka për të ndodhur një gjë. Prit, pa do të shohësh vetë. Ti e i lik, i lik, i lik. Dhe ajo rendi për jashtë me një tjetër hoftë qarash. Tomi mbeti pa goj, i hutuar nga ky sulm, pastaj foli me vete. Thuaj pastaj që vajzat nuk janë biba, nuk e pas kanë rrahur asnjëherë në shkollë, se she? Punë e madhe e rrahura. Po goca si gocat, delikate dhe zëmërpula, e pse ti tregoj unë ati i plakushit Dobbins, ka të tjera mënyra më pak të poshtra për ta marrë hakun. Dobbins i ka për të pyetur kush e grisi, asnjëri nuk do përgjigjet. Pastaj ai do t'ja filloi nga zanati vet, domethënë do i pyes të gjithë njëri pas tjetrit. Edhe kur të mrrite ajo, ka për të kuptuar vet, pa që nevoja që ajo të hapi gojen. Si gocat skuqen në zverdhen, sa ti merr vesh më njëherë të gjitha. Nuk kanë ta banë, jo. Ajo do të rrihet. E ka zënë keq qarë ku Becky Thatcherin. Nuk ka nga të lëviz. Tomi e peshoi punën dhe një copë herë pastaj shtoi. E po mirë, kur ja kishte qefi të mshihte mua keq e mos më keq, leti dal tani për hundësh. A i doli u përzi me nxënësit që bënin gjurulldi për jashta, pas pak erdi mësusi dhe ora filloi. Tomi nuk po e tërhiqte shumë studimi, bënte ç'bënte dhe i hidhte një sy tinës nga Beki, pamja sa i sillte shqetësim, sa do që kishte vendosur të mos kishte mëshirë. Mirë po ja, që nuk e kishte vetën dorë, donte të gëzoje, nuk gëzohej dot. Skaloj gjatë, kur u zbulua libri ti i njëllosur me boj. Tani duhej të merre me kusurit e veta. Beti sikur përmend dhe harroj për një shas dëshprimin. Nuk e beson të që Tomi dilte nga balta, duke u thënë se nuk e kishte njëllosur ai librin, edhe me të drejtë. Sa më shumë e mohon të ajfajin, aq më te përbin të brënda. Beki pritë të gëzohoj, kërkoj të mushte me nërvete se u gëzua vërtet, por nuk arriti dotë. Kur Tomi u ngatrua keqe më keqë, asaj erdi njëherë ta kalzon të Alfred Templin, por pastaj e shtërgoj veten se mos fliste sepse mendoj,
Edhe ai ka për tërguar për librin e grisur, prandaj unë nuk e shpëtoj sikur në buzë të gëminës ta shoh. Tommy e hëngri racionin e dajakut dhe vajti të ulej në bank, aspak i pikëlluar, duke thënë me vete se kush e di vërtet do të kishte derdhur boj me librin e këndimit pa i kuptuar në ndonjë rrëmujë sipër. Muaj ashtu sa për zakon, si thuash, për hir të parimit. Kaloi ndonjë orë dhe mësuesit zuri ti binte mjekra mi gjoks, ashtu si që rrinë të ullur në karike në nëngumëshimin gjurmë ndjelësit në zëndzve. Pas në një qik, Zoti Dobbins drejtoj trupin, goksiti, pas e qkyqi sertarin dhe zjati dorën të merte librin. Por mbeti si më dysh, ta nxirë të jashtë apo jo. Shumica e në zëndzve i drejtuan vështrimet për gjumura, dhe shdy nërta po janë diqnin lëvizjen me sytë katër. Zoti Dobbins kaloi gishtat një herë mi libër, edhe me mëndin tjetër kund më në fundën zori ashtë dhe vuri mi tryez. Tommy i ngulli syt një qast bekit. Ajo i kujtoj padashur një lepër që kishte par dikur, të lemerisur, nërsa gjahtari drejton të qifte në lullet balit. Shpejt du i bërë diqka. Mirë po, aqe afer diqte rëziku, sa që fantazia ti u të kursi në ngërç. O, pritë se që i erdi një frëmzim, do të ture vrap, do të rëmen të libri ndorë, edhe do të fluton të jashdere, përse ky vendim u lëkund për një grim edhe aq ishte. Mësuesi e hapi librin. Asi kur të vinte edhe një herë ai rast, te provon tani. Nuk e ndihmonte dot më bekin. Mësuesi vështroi klasën. Nën atë shikim që do t'i kallte datën edhe atij më të pafajshmit, të gjithë ulën syt. Ra një heshtje sa të numëroi 16, ndërkohë që mësuesi mblidhte zemërimin, pastaj ai foli. Kush e ka grisur këtë libër? Nuk piptiu njeri. Një qetësi sa dëgjoi dhe miza. Heshtja nuk po prishej. Mësuesi kaloi vështrimin në përfytyrat e gjithëve, duke u munduar të dalloj në njërin prej tyre shenjat e fajësisë. Benjamin Rogers, ti e ke grisur këtë libër? Mohim. Përsëri heshti. Joseph Harper, ti e ke grisur? Prap mohim. Tomit tani kishin hyrë spicat nga ky lloj torture nga dalt. Mësuesi zhbiroi mirë mirë me sy radhët e djemve, u mendua ca, pastaj u kthye nga vajzat. Amy Lawrence, vajza tundi kokën. Gracie Miller, po e njëjta gjë. Susan Harper, ti e ke bër? Përsëri mohim. Pastaj e vinte Becky Thatcher. Tommy po dridhej tani i tëri prej padurimit dhe marazit që nuk mund të bënte më asgjë. Rebecca Thatcher, Tommy e vështroi në fytyrë, ajo s'kishte më pikë gjaku nga tmerri. Ti e ke grisur? Dale, pa më shiko pak në sy. Duart e saj u ngritën si truhateshin me përgjërim. Ti e ke grisur këtë libër? Befas Tomit i vetëti u rrufeshëm një mendim në kokë. U hodhën në këmbë dhe përtiti, unë e bëra. Gjithë klasa vështruan si të shushatur këtë marrëzitje pabesueshme. Tomi dali një qast, sati që të coheshin të raurat e zemrës, pastaj si përpara që të merrte ndëshkimin si burrat. Edhe rrugës, kapi shkaras habin, mirë njohjen e adhurimin që ndriste në sytë e Bekit shkret. Ata do ta kishin shpërblyer jo për një, po për 100 të zhdepura. Heroizmi shkëlqimtar i aktit vet i dhuroi të tillë frymësim sa që nuk nxorri asgjë kasmëk gjatë kohës që Zoti Dobbins e friglinte dajakun, siç nuk e kishte vringëllier kurrë në jetën e tij. Po ashtu, asgjë e prishi gjakun për dënimin tjetër mizor që të rrinte edhe 2 orë në shkollë pas mësimit, sepse e dinte fort mirë kush e prishte te porta kur ta kishte kryer burgimin. Kush do t'ja bënte ato 2 orë të lehta si 2 minuta. Atë natë, Tommy u shtrit flinte duke thurur plana hakmarrëse ndaj Alfred Templit. Kuptohet që me turp dhe pënduar Beck, ja kishte treguar të gjitha, edhe liksinë e saj. Por së shpejti etja për hakmarrje ja la vendin ca ndjenjave të tjera, më të ëmbla. Dhe atë e zuri gjumi me fjalet e fundit Beckit që po i shfaqeshin tani si në ëndër. O Tom,